Avokati Arianit Koçi, cili është autorizuar nga familja Fadon Herizit për të tërhequr trupin nga Serbia, ka deklaruar se ajo çfarë është duke ndodhur në këtë rast është e çuditshme dhe e dyshimt. Këtë ajë ka ndërlidhur me kërkesën e re nga policia serbe, të cilët përkërkojnë pështymin e nënës së Fatonit. Koçi ka thënë se një zyrtar policor i ka thënë se disa të dhëna nuk po përputhen. Sot për çudi e patën një kërkesë të re nga policia serbe, po kërkojnë pështymin e nënës së Fatonit. Reagova ashpër, pasi u tharë se kjo është dashur të bëhej më herët. Është indikative se ministri i Brendshëm Ivica Dačić, më njëherë ditën e parë apo të dytë ka thënë se është vrarë Fatoni. Po supozoj se një ministër i një shteti e bëzon diku një deklaratë të tillë. Shehet të gishtërinjve thanë se po përputhen. Pse duhet të marrë ekstra prova? Sot zyrtari policor më thotë se disa të dhëna nuk po përputhen dhe në atë kontekst i përmend shenjat e gishtëve. Po më duket situata e çuditshme e dyshimt. Avokati ka ngritur dyshime sepse Serbia nuk kërkon përshtymin në të njëjtën mënyrë si shenjat e gishtërinjve, por se kërkon që nëna e Fatonit të shkojë fizikisht atje. I pyetur se sa e sigurt mund të jetë ajo nëse shkon në Serbi, Koçi ka thënë se nuk ka siguri as për vete. Por cilë është arsye që nuk të fasë të merret pështyma ku ministri i Brendshëm ka deklaruar se është i vrarë dhe se shenjat e gishtërinjve po përputhen, pse nuk po kërkojnë dhe pështymën në të njëjtën mënyrë se shenjat e gishtërinjve për përkujtojnë direkt me ardhmën e nëna, nuk jam i prirë për konspiracione, për në aspektin juridik nuk po merret si duhet, po vlerësoj si të dyshim situatën dhe nuk po më pëlqen çka po ndodh, shtoi ai. Ai është prej optimist se trupi do të kthehet. Autoritetet serbe deklaruan para një javë se Foton Harici është vrarë në afërsitë të kufirit mes Serbisë dhe Bosnjës. Ai dyshoi përvarësinë një polici serb dhe plagosen e një tjetri. Harizi ishte arratisur nga burgu i Smergonicës me 6 korrik.